e diel nga Kome, sepse ata kanë vënë gardhe dhe banorët na kanë kërkuar ndihmë. Pasi pushtetarët kanë çuar këtë thirrje, sot kanë shkuar vetë dhe kanë hequr gardhin. Portën që do ta rrëzonin ne ditën e diel me duar, e kanë rrëzuar sot me eskavator. Po, e kanë nga frika, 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 e kanë nga frika. Kështu, një nga një do t'i fitojmë gjitha kauzat, derisa ta shporrim këtë kryeministër dhe ta shporrim këtë regjim. Faleminderit gjithëve. Kjo fitore, kjo fitore është arritur falë rezistencës secilit prej jush. Dorëheqje! Që që ma kap komandantin. Ma kapi që komandantin të jemërë. Që e komandantin, la punën. Qa boni kështu? Qa boni kështu më dha, s'leni, s'leni komandantin. S'leni komandantin punë. Se ai bo kështu si, si bo përshtypje, po. Në punë të rrika. Ma mirë se në punë se në në gjë, më të 3 me na vret protestues këse. Se të bëjnë si gangstera, dhe se 3 me ku jam kur hetohen të brenda. Të tregu eksperiencë, jo. A komandanti, po e marrin dhe ikë. Se la punë, po si Komandant, s'la dhe punë. E, dashur miq. Ha, ishte e bukur kësa Ishte e bukur kjo. Komandanti me hy me kështu me ndërhyrje komandanti. Se kisha pa një në kryeministri, e. Se kisha pa një në kryeministri, ja u është. Kjo edhe më pakinë. Do vija ty do morja dy dokumentet dhe ikë. E... Jeni bë gati për? Edhe 10 minuta. Ua, ua, qa pradhe, qa mega O, më si jeni? Diaspora? Qa bëhet tani? Do t'ju bllokojnë kufien? To? Boni protestë atje? Hajde një. I sojë është po. Po ju bllokun atje, boni atje. Ku t'jeni, ma mirë. Ma mirë, protestë atje, protestë atje, protestë atje, hajde një. Do me thonë, duke net në pritje, duke net në pritje, duke kontrollu gjakë, ju të protestu atje. Maroni protestën në kufi atje, vini ke sheshi për të. Protestë atje, protestë atje. Si ve vin daja. Si dhe ky vllai tjetër. Njëshat e gazetarisë. Janë njëshat. Për tjerët nuk i them dot njësha për tjerët, edhe për atë Eni. Po si për tjerët s'i them dot, se nuk e njoh. Doli komandanti, shi. Hajde komandant. Ja, ipi komandant. Erdhi. Komandant, komandant. E ktheu kokën. E pat, ma. E pat, e pat. Jo, unë e pas, po. Komandanti. E, iku tash komandanti. Ato gardistat, ato, ato gardistat që rrinë me, me komandantin, ato janë të betum. Se mos i afroni komandantit, se të vrasin ato. E di sa kanë rrogën ato tashmë miq, 600.000 lekë. Amo, më lejnë jetën për komandantin. E dunë fort. Se ai sa më shumë, sa më shumë ta dush, aq më shumë ta ul rrogën e. Është i papamë fare. Po. E ka si parim, parimi i partisë. Ku mban partia? Edhe ato marrin më pak. Kurse gjithë të tjerët, patronazhistët dhe këto, kopinat, këto marrin leje pallatesh e kështu. Kurse ato gardistët janë më të besnikët. Bazë informacioneve që kam unë. Informacionet e mbrëmshme. Ju përshëndes çunat e gardës, jeni shpirt. Edhe ju që runi komandantin, bravo qoftë. Vetëm, komandant, rritni rrogën, jo me 600.000 lekë. Se ato japin jetën për ty. Po ti do këto që të rrasin Të rrasin kollodokun, fusin katarret me gjithë miletin, marrin dhe lekë dhe thonë ikë tashi ti bëje burgun për ne. Ato do ti. Kurse ato që të dun, i trajto keq. E, po si s'e lamë pu komandanti fare. Jam ne fare. Opa, filloj. Test, prova, një, dy. Edhe po e lam muhabetin se unë du me të komandant. Një, dy, një. E, iku, po. Një, dy, një. Iku, iku. Po, ai, po, si s'e lanë fare ke kopshtin, o, ai ka bo miliona lek, dashur miq. Ai ka bo miliona lek kopshtin, o, E ka bo vetëm për qefin e vet. Kush të le njeri, ta i zëbdit. Të aty, qa qetësi është aty? Si parajsë. E ka konfiguru atë kopshtin kështu. Njësh. Protesta s'e le. Edhe tashi i kanë në Surrel, Bari të Neqit, era bajga, ne. Kush aty është për s'mari. Vetëm për këtë s'ja u fal, s'ja fal komandanti asnjëri. Është i inatosur vetëm për këtë gjë. E, do të lidhemi prap. Iku se ka frikë popullin, po pra? Mendur. Këtu populli është aq aq i inatosur sa që ka ka frikë njëri tjetrin, jo ai. Këtu njerëzit kanë frikë njëri tjetrin. Teknologjia. I dashuri me i dashuri. Enjoy diaspora. Atë gjut. Protestë atje. Përgatituni me një boks aty. Me një bokset. Ato të ka stafoni. Bleni një boks rrugës. U, bleni kështu me, me këto pompat. Bleni një bom, boks kështu me, me mikrofon edhe se e keni sigur që do ndaloheni në Muriqan. Edhe fillojeni që aty. Veni boksin podiumin e fillojeni. Ato le të bëjnë kontrollin. Ngarkoni na 2-3 veta për shembull që të lëvizin vetëm makinat. Edhe shkoni me radhë. U kontrollu i pari, lëviz makina, hajde prapë ke potre, protesta. Vazhdo ke i dyti, ke i treti, kupton? Është më mirë. Kur bëhet dhe protestë dhe anej edhe kënej. Një po qa po e. Shiva, u të bo gati podiumi aty. Në ka për qikë. Jeni në rregull. Hey. Komandante Che Guevara. Do, do shoh parametrat e internetit dhe do, do lidhemi prapë. Një, dy, tre, katër, pesë, prova. Bëjmë sikur bëjmë si këto këdosha, bëjmë sikur bëjmë muhabet shumë lirshëm. Para se të fillojë emisioni. Dashur miq. E. Lumi, shife lumi. Lumi Tiranës. Po, po, po. Që kemi deti madhe. Që qanone. Qanone. I deti madhe, e. Mashallah. Po si armë sysh. Erdhi lumi i yjeve. Më ju zoti juve. Ne që bëjnë këto sipas përfillës. E kanë kështu se s'du me dhonë veten gjë. Që mos të tregojnë kështu që neve u ndikuam. Ej, protesta, mos u merrni mo me atë. Me... Me ka marrë... Me ato... Me... Qa është e mo ajo? Do e di si Tonia ministre, ministresha. Si tha, do, do e bëjmë ta Zvërnecin. Thonë kot, Zvërneci s'bohet. O bllokun prokurori. E bllokojnë Europën. Po shkot. Duan që të merr memin e me Zvërnecin. Me dalë bllof. Zvërneci fitoi, tash e ka radhën të tjerët. I sa grupe janë këtu, shëndetësia, arsimi, drejtësia, bujqësia, që ato tjerë? Pastaj, nga paku fare është korrupsioni. Që po kene me Zvërnecin, Zvërneci maroi pra iku. U blloku, e bllokun ato, pallati me xhoma. Erdhe, erdhe. Hajde në ju ka shpia të punë. Hajde nisuni të shpia, se fresësh. E. Ha. Mirë ardhshi, mirë ardhshi. E kemë kështu më mirë? Po mirë, mirë, se kena, o bo dita 21, sot, 20, ça do të? Besin, besin lule. Ca bëjnë pushime, ca... Po me radhë që punë. Me ne 20 ditë kolltuk mërzitesh. A çmene, dhe të bësh 20 ditë protestë. Nuk është kollaj. Ju se këto janë këto dosha këto. Hiqi fish, vej fish, hiqi fish, vej fish. Amin, bashkë me ju. Janë tu akumulu për nesër. Nesër do, do dergjen pastaj. dorëheqjen. Rama jepe dorëheqjen. Rama jepe dorëheqjen. Rama jepe dorëheqjen. Rama jepe dorëheqjen. Erdhi lumi, erdhi lumi. Rama jepe dorëheqjen. Rama jepe dorëheqjen. Rama jepe dorëheqjen. Shqipëria e shqiptarëve, jo e pushtetarëve. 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 Përshëndetje protestuesit më të bukur në botë. Protestuesit të cilët keni frymëzuar botën mbarë. Çdo ditë që kemi dalë në shesh dëshmojmë se ne e duam vendin tonë dhe mblidhemi bashkë për kauzat që e cënojnë atë. Sot jemi bashkë më shumë se kurrë. Jemi bashkë për një Shqipëri të lirë. Jemi bashkë për dëbimin e kasave politike kriminale antishqiptare, të cilët kanë marrë pezull jetët tona. Jemi të gjithë bashkë sot për të vendosur për të ardhmen tonë. Të gjithë bashkë sot duke kërkuar drejtësi nga institucionet përkatëse. Të gjithë bashkë sot për Rama burg Berisha burg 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 Përshëndetje të gjithëve. Jam Agron Jemini. Sot jemi këtu jo si të majtë apo të djathtë, jo si verior apo jugor, por si shqiptar. Jemi këtu për të ngritur zërin tonë, për të treguar sa intereson e ardhmja e vendit tonë. Kur qytetarët bashkohen me respekt dhe dinjitet, zëri i tyre bëhet më i fortë se çdo pengesë. Dhe në fund, falenderoj nga zemra të gjithë ata që më kanë mbështetur gjatë kësaj proteste, me duartrokitje, me një fjalë të mirë apo me një shishe ujë, respekt për gjithë secilin prej jush. Mos harroni, një flamur mbahet nga dy duar, por përfaqëson një popull të tërë. Faleminderit! Rama jepe dorëheqjen! Rama jepe dorëheqjen! Rama jepe dorëheqjen! Ne nga Dibra, nga krahina e një qyteti. Dhe edhe nga nga Dupenja, i përfshirë në Dibrën. Jam një aktivist i shoqërisë civile dhe i mbrojtjes mjedisit. Mirëpo, po na e prish mjedisin ky kryeministër. Në qoftë se ne jemi të ndërgjegjshëm, do t'i ngremi me pështyma edhe para 4 vjetësh në Traget, në peron të Tragetit, në Bari, me 400 studenta, unë kam bisedu me to, të ikshin prej Shqipërie, shkoshin në Gjermani, se nuk na mban Edi Rama. Unë i thosha, hajni për të jeni 400 veta, Edhe unë bashkë me ju, Edi Ramën me dy ma heqë. Mirë po, ata gjetën rrugën më të shkurt, ikën për Gjermani. Edhe deri kur ta heqim, Edi Rama do të shkul, do të shkul, edhe dhëmbët t'ia shkulim. Jemi ata që na ka bo ato që duhet ta bëte. Ai edhe serbi nuk e bën ato që ka bërë Edi Rama. Të shkosh në kooperativë, të punosh, nuk duhet të kërkosh pa, të kërkosh vite pune, se nuk na japin, me dashje pa dashje, na i humin ato, ato i të këtuta. Mirë po, ne na e kanë shkrujt, na e kanë shkrujt, dhe na thonë që janë, janë hum, janë bëhet, që janë punu, po si të lita e një ditë të dy, të tretën kohë të parazit, a është e gjithë në kohë. Mirë po, ne kemi ngel të një ane, të punosh në bujqësi, është e rëndë, ashtu si minjera, e si disa ndërmarrje tjera. Unë kam punu në minjerë, unë kam punu në bujqësi, unë kam punu në Tropojë me ndërtimin e me, me ndërtimin e arsimit. Unë kam punu në fortifikim, në Por, në milot, në milot i takon minatorit, Në milot i takon atij, atij metalurgut, me i takon naftëtarit, i takon të tjerë, i takon të tjerë e ku janë. Që shoferave që janë të turta, nuk është, ai por ka një anë një anë të milot për të një të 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 Me rendin, edhe me ministrin e ja, në të ministrin e jashtë, të mund të gjitha këto, ai është kriminel, arsimit, du, ai burrë, të gjithën për hundët, dhe të mos e lamë, dhe të dhënë, Ti po, unë me këtë popull, unë maj një front lufte, unë me këtë popull, e që sërtë. E djel nga Kome, sepse ata kanë vënë gardhe dhe banorët na kanë kërkuar ndihmë. Pasi pushtetarët kanë çuar këtë thirrje, sot kanë shkuar vetë dhe kanë hequr gardhin. Portën që do ta rrëzonin ne ditën e diel me duar, e kanë rrëzuar sot me eskavator. Po po e kanë nga frika, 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 e kanë nga frika. Kështu, një nga një do t'i fitojmë gjitha kauzat, Derisa ta shporrim këtë kryeministër dhe ta shporrim këtë regjim. Faleminderit gjithëve. Kjo fitore, kjo fitore është arritur falë rezistencës secilit prej jush. Dorëheqje!